Shqipëria në me 17 vënde sa i takon indeksit të lirisë e medjes në botë. Në raportin e fundit të reporterve Paku Fi, vendyjnë ka pësuar një një gjithje nga pozicioni 102 që ndodhe i vitin e kaluar në atë të 85. Në rasin e Shqipërisë, në këtë dokument të eksojt plani për të reformuar radio televizionin publik, Partia Socialiste Shqipërisë që fitoj qartësish zjedjet ka një program ambicioz sa i takon legislacionit që do të garantoj pavarësin e televizionit publik, thuet në këtë dokument. Me gjitha të vendyjnë ndodhet endë shumë pas shteteve të tjera të Balkanit, pasi Bosnia rendite në vëndin e 66, sa i takon këti indeksin dërsa Kosova 5 vende paranesh në pozicionin e 80. Rënjën sa i takon lirisë medjas ka pësuar Greqia, sidomos pas tentativës e qeverisë për të mbyllur televizionin publike rëtë. Raporti reporterve pakuvi artohet si pas të dhenave sa i takon pluralizmit, pavarësisë medjas, ambientit dhe veçensurës, legislacionit dhe infrastrukturës mediatike. Vëndin e parë për këtë vit në këtë dokumente zë Finlanda ndërsa të fundit Eritrea.